Jave tret e trete muajt shkurt ka filluar pa as një rast të rime koronavirus, tre të shëruar nga virusi dhe as një të vdekur. Ndërka që javën që e lëmë pas janë registrua 105 të shëruar dhe 26 rase të rejatë të, të infektuarve, që nënkupton në se situata epidemiologike me virusin korona në Gustivar vazhdon të jetë relaksuar me numër të dy fishuar të të shëruarve dhe numra në ulljet të të infektuarve të ri në baza ditore. Kjo ka bërë që edhe në repartin infektiv të spitalit të Gostivarit të ullet në djeshëm numëri pacientve të hospitalizuar, ku si pas u dhejtësit të repartit Ratko Naumuski, për momentin janë të shëruar vetëm 12 pacient. Po Gostivari, Gostivari, sko namalen e na... Në regionin e Gostivarit është ullur numri pacientve pozitiv me koronavirus. Në repart kemi vetëm 12 pacient për të cileve. Tre janë në oksigenoterapi, në gjengje pak më të rënduar, nërsa të tjerët janë në gjengje mesatarisht të rëndë. Nga instituti për shëndajt publik jemi të njëftuar se është ullur edhe numri të infektuarve të rritë të cilët trajtojnë në kushte shtëpjake me simptoma më të lejkta ka dekleruar në umoski. Që nga fillimi i pandemisë në regionin e Gostivarit, ku bën pjesë edhe komuna e Vrapçishtit dhe ajo e Mavrovës, me virusin korona janë infektuar gjithsej 3703 qytetarë. Prej tyre, 3404 mbëdhjet janë shëruar në dërsa raste aktive mbeten edhe 108 mbëdhjet. Në pritja të filimit të imunizimit, doktor Ratko Naumovski thot se në 19% e personelit shëndetsor në këtë repart janë paracitur për vaksinim. Ne i kemi përgatitur listat e personelit shëndesor dhe jemi në pritje të filimit të vaksinimit. Jemi paracitur 99% e personelit. Unë për vete duat të vaksinojmë sepse e kam kaluar virusin dhe i di komplikimet që mund të siel. Po ashtu edhe kolegët e mi që e kam kaluar virusin janë deklaruar se dëshirojnë të vaksinohen, deklaron Naumovski. Ndryshe, Macedonia për momentin posedon vetëm 4680 doza të vaksinave kundër Covid-19, që janë pjesë e gjithsej 8000 dozave që janë siguruar nga Serbia. Të mërkurën vendi do të nisë edhe zyrtarisht imunizimin kundër Covid-19, kurse të parët do të vaksinohen punonjësit shëndetson nga klinika infektive. Në shumë shtete në mesin e personave të parë që janë vaksinuar kanë qenë funksionarët politik, por edhe ministra të shëndetësisë. Nga Ministria e Shëndetësisë e Maqedonisë së Veriut janë prononcuar në lidhje me vaksinimin e udhëhecit të qytetit Resori, Ministrit Venko Filipçe. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe do të vaksinohet pasi të arrijë dërgesa e dytë me vaksinë. Ministri u jep përparësi kolegëve të cilët janë të ekspozuar ndaj rrezikut të madhën në covid qendrat në përvent të thon nga kabineti i ministrit të shëndetësisë. Nga ky nivel po ashtu thonë se imunizimi fillimisht do të kryhet në spitalin modular afër klinikës infektive në Shkup. Imunizimi pritet të nisë të mërkurën në orën 10 dhe të realizohet në 6 pika. Pikat e vaksinimit do të punojnë në dy ndërime, nga ora 8 deri në orën 20. Macedonia e Veriut gjithashtu është në pritje të 200.000 vaksinave të tjera nga kompania kineze Sinopharm. Sipas planit operativ të Ministrisë së Shëndetësisë, pritet që çdo ditë të vaksinohen nga 2500 qytetarë.